Mirë se vini në kanalin KMTV. Përshëndetje, deshta edhe unë të tregoj historinë time, sepse vërtet kam nevojë për këshillat e juaja. Jam një vajzë 20 vjeçare, kur i kisha 18 vjet, fillova të punoj, pasi që babi më ka ikur, kur kam qenë e rinj. E kam edhe një vëllamë të vogël, dhe ne jetonim me nënën time. U duft pa tjetër me hime punu dikon, për me jek shpenzimet e banesës. Spari fillova të punoj në një market, por prap e ndërrova punën, pasi që atë nuk jam mjaftoj ke rroga për të mbijetuar. Pastaj, një shoqja imja me sugjeroj punë si kamariere, tek një shok i veti. Dhe më konvenoj, pranova me njëherë. Si fillova punën, aty pagesa ishte shumë e mirë, por filloj të më pëlqej shefi em, dhe unë i pëlqeja, por ai ishte i martuar, të them të drejtën, si ndëgjova u tërjeka, edhe pse e dashuroja shumë. Një natë, pasi që e kryta punën, ai filloj të më prekte. Dhe unë i thash çfarë po bën, dhe u largova, dhe vendosa të mos shkoja në punë, nuk shkova një javë, pas një jave dollëm me shoqen time. Dhe duke biseduar, ajo më tha, që shefi em donte të bisedonte me mua. Dhe unë i thash që nuk dua, por ai erdhe, atë u ol me ne. Dhe i thash u qëstime të largohej për pak minuta. Ajo u largua, unë i thash, nuk kam qarë të bisedoj me ty. Ai më kërkoi falje, dhe më tha, ishte një veprim i momentit, të them të drejtën vajzat, që punonin atë thonin që sillet shumë mirë me ne. Dhe asnjëherë nuk nga ka thëndo një fjallë që të ndihemi keq. Dhe më tha që isha vajza vetme që i kisha pëlqyer, pasi shoqja ime i kishte treguar gjithçka për mua. Ai më tha që unë e di që ke nevojë për punë. Por pasi punon, pas disa muajsh do të rritet paga dhe bakshishet do i marrësh, por të mos ju tregoje punëtoreve të tjera. Pasi që atë nuk lejohej të punojmë, e të pranojmë bakshisha, unë në fillim refuzoja çdo ofertë të ti, por a i këm gojte dhe thonte për shkak timin ti do të mbetesh pa punë. Unë isha gabim dhe kërkoja falje, por të lutem kthehu në punë, sepse një gjë e tillë nuk do të përsëritet më. Pas një bisede të gjatë unë pranova të kthehem në punë, pa e thënë asnjë fjalë, dhe kolegëve u thash që nëna kishte nevojë për kujdesin tem, për atë arsye s'kam ardhur. Vazhdova me punë për disa muaj, dhe asnjë fjalë nga shefi em. Vinë në gruaja e tij dhe shihej se ishte një grua që s'mund ta duronte asnjëra nga punëtorët, e lema burri i saj. Kur vente, vetëm bërteste, nuk i keni pastruar gjërat mirë, nuk i keni lënë në vend të tyre. Në fakt, atë ditë kishim shumë punë, dhe nuk mund t'i vendosnim gjërat si duhet. Por duhet të kuptoj që më mirë të ketë punë se sa të merremi me gjëra boshe në atë kohë. Erdi dita që ta merja rrogën dhe shefin aferte në zyre, për të na dhënë. Dhe kur shkova onë, më tha, ti këtë javë ke fitua shumë, bakshishe, dhe ke bërë më së shumë të pazar, të them të drejtën fillova të dridhem nga emocionet. Kur fleste aje, edhe më pëlqen të shumë, por në një farë mënyre fillova të ndryshoj, dhe doja të delja me shefin për i natë gruas e ti. Aje më dha pagën, bakshishet, por edhe një bonus nga aje për punën që kisha bërë gjartër muaje. Unë u gëzova shumë, tani më, e dija që mund t'i kryeja të gjitha shpenzimet e shtëpisë, më pas mbeta duke e shikuar, dhe pamenduar dy herë shkova dhe putha në buzë. Ai më shtyo dhe më tha nuk e bëj gabimin e njëjtë prapë, sepse nuk mund të të humbë një punëtore si ty. I thash ti e duke më pëlqyer shumë dhe dua të bëhem e jotja. Ai nuk pranonte, por unë i thash se dua unë dhe ram dhe kërt të dalim bashkë. Ashtu bëm edhe pas punës. Ai më mori në veturin e ti luksoze dhe unë nisëm drejt një vile të ti. Që e kishte, dhe kaluam shumë mirë gjatë rrugës. Pasi ishte pak largë, më pas, filluam të puthemi,
momentin që më bërrejtëm atje, dhe ushtrim në krevat, dora ime shkoi me njëherë bishkopin e ti, që ishte ngritur, tashma. Ungrita dhe fillova ja hoqa të gjitha rrobat, dhe fillova t'ja lëpia trupin, buzët dhe më pas ndalja të kshkopi i ti, të cilin e kishte mjaft të madh. Unë ende isha me vajznin, por doja që a e të ma merë të vajznin, dhe ashtu ndodhe, a ju ngret, pastaj mi hoqi rrobat dhe mua filloi të më prek tër trupin, njëkohësisht më porte. Dhe pastaj filloi të më lëpin të mollat e mia, që i kam shumë të mira. Dhe më pas, tek zoku em, ku filloi ta lëpin të mirë, dhe filloi të më shikaj dhe më tha, ti je me vajzni. I thash po, por sot do më humbësh te. Ai në fillim kundërshtoi, por më pas i humbosh mendja, dhe pranoi. U ngrit në këmbë, ma dha shkopin edhe një herë tja lagja mirë, më pas më shtriu në divan, mi ngriti këmbët lartë, dhe filloi të më afos, nuk ishte shumë zarë, dhe për 15 minuta, a i ma humbi vajznin. Dhe pastaj filloi të më bënda të punën, duke ma putu shkopin deri në fond, e duke ndërrua shumë pozicione, por a i më tha, kjo gjelet e mbetit mes nesh. Unë nga gruaja nuk ndohem, sepse të gjithë pasurin e kam në emër të saj, dhe duhet pa kohë të vendos pasurin time në emrin tem. Dhe pastaj dhe të ndohem, okej, okay, thash, aso s'kam dëshirë të ndoj ty, pastaj, a i më paguan të dyfesh më shumë, ku shvente me pi pije në lokal, unë caktoja të delja me klientat, të bëja atë punën. Pasi më paguan i mirë, dhe kështu përfitoja shumë para, me shefin tem, e bëjmë atë punën, sa herë dëshiron a e, dhe e kënaq që shdojmë a i vetë. Normal edhe a i më kënaq mua, se si unë dua, dëshirat e mija mi plëtson që shumë të ndihem më mirë. Më vjen keq pak për gruan e ti, por nuk është fajit e onë, por është të gruaja e ti, sepse ajo nuk dita të nash, si kurse onë. A i ngjeti plëtsuar në momentin që shtrihet me mua, dhe unë e kënash në maksimum, për çfarë do lloj pozicioni. Pasi tani që po dal me klientat e mi, po mësoj gjëra të reja, unë e ndjeja të njëri, e dua më kënash nga maja e kokës, dheri të këthamrat. Dintë më bëj për vete, i vetëmi problem është nëna ime, që ajo më dhimësët dhe nuk dua ta mërzes. Por problemi em është shumë i madhë, nuk di si të vepraj, si të dalë nga kjo situatë, sepse shefi em më ka thënë që je e imja dhe s'te lejoj me lënë punën. Kor, unë më nuk dëshiroj të mire me këtë punë, dhe dua ta lë, sepse kam bërë mjaft pasuri, sepse nëna ime po mërzitet shumë, sepse e ka kuptu çfarë pune po bëj, por nuk e di qysh më u largu, edhe pse e dua shumë, më mungan vetëm kur e mendoj, që nuk do të jem më me të. Nuk mundem ta largoj vetëm se më dhem, kur e mendoj nënën time, ajo nuk po e përballon dot këtë situatë, ju lutem, kam nevoj për këshila, zori po të shteke me boj gjithë shka, për me lumturu nanën. Tani kam vendosë që, për të ndjekur vazhdimin e historis, bëjene subscribe. Faleminderit që ndjekët historin time deri në fond.